Themi përsëri në emisionin ku vendi në pjesën e dytë të emisionit. Kolega, po, patarga, po, ka po kuj kanalizimit. Po, koleg, kreq. Po, po, apo me nënqi po. Po. Po, me pas rote aty në kanalizim, po, qa kështë bu? Qa kështë bu? Kështë hes, kështë dollë të stadionin e tjena. Po, normal, se ko rrugë dhe aty. Nëse nuk besën, dikosh mund me provu për këtynve të rriturve plus 18 vjetë që i kanë. Mund mu afru nga të me këtynve, mu s'ka rrugë me dollë të stadioni se kishë pas dollë në herë njoni. Po, a edha Gja Mustov ka dollë me një njërje ma herët në emisionin po, kuvendi. Po, po, më kujtoni. Te stadioni, kolega, tjeveç kërë ka qitë krytë. Tani patorga. Patorga si ta shifsh me një herë me nollë polici. Nale be nale. E shë pa torga gjente nale, edhe bëm pak ma abet femën, është i thu mirë dita, kolege, që abona e mi. Nese, a ki po të shkrupinolin policia, këta artistat, këngëtort. Po, edhe që abona. A dy në shpëthojnë, mirë dita, kolege. Ai polici dha bezat qyrbe, kolege, ti me mu dhonë gjithë ditë, dha. Me revullin gjep, dha dhe me atë stupin të shkru të kjeta, tha ti po thu kolege. Kolege. Ja, tha po ti po del në televizor, na po dolim në televizor, kishe kolegi jena. Po kur po ka në koncert e s'pi morin polici një shti fol atë, pëse s'pi bojnë ai koncert për polici i fol, me shku në vështëri për shembol, aty ko kursi për polici, më bojnë malë. Pëse s'pi morin atë? Pëse s'po dojnë. E, s'po dojnë, jela pa porë, pa porë s'po vi, me kënu për polici, do të me shku, do të me respektu polici në Kosovës. Se polici në Kosovës, kur ta motivesh, kur ta motivesh polici në Kosovës, a i ka vëllnet, as një kjerë, s'tal shumë pator, kam Prishtin, heq. Si ta shenë olë, mirë dita zëtë një mirë dita, më falëni po më doke që pas kanë ro torgët. Po thusha. Torgët i kanë ro, e në olë këllege, ja lip dokumentat, nëse i kanë ndru për shemë, i thotë në regulli pas këtë dokumentat. Po nëse nuk i ka, a i ka diçka aty, a ki po krimi ma i madhë, hajnit ma të moja më butë buën pa torgët. Shumë po këllege. A ki po në filma, a ki pëqyrë filmat malë pa qenën ti. A ke po këtë, you need the people like me, këtë ma automata, mëse këtë pa torga i ko. Po të në lodhë me këtë torga, kolega. Ta shko mundësi, më ka kryu një bingje, kryu që i ko dhe si torga, që ku ta prek pullën, tik, i ndërruën për mas. Ke po së kënë filma, kolega. Këtë ideje, kolega. Filmat ju mbu... Këtë që shumë filma, kolega. Filmat për realitetit ju mbuj, kolega. Unë serialet si du, kolega, si ndi. Ka dhe filma imaginat, kështë, si kështë sotujat. Ja, ja, kolega. Ka dikush imagjinat që shtë edhe për filma. Serioli është jetë gotë, apë din vazhë dënë, dëllë gjëtë e kjerë, për kje Smeralda, ta prej ka hunën, ma prej ke lotin. Të bu me të prej kështu të të foqe, hini ku noti, hini ku notak ne, në në ropi e zjokit, apo këptën, këtë po përzije tjeta. Ka dhe po kolegë. Filmi kolegë, ka, fillim, zhvillim, barem. Po, vishë, ka dhe si me imagjinat. Imaginat? Po, që sikur ti përshamë ka dikush imaginat e në zhvillim si ti shë shumë. Po, kolegë, për në qendrët Prishtinës i ki kjerët pa tabela. Ka, ta bila kjo e kolege, nale bre nuk është morre, nale o zëtë ni, po dyshoj më kumpon një ndër për me së përbilin edhe do është me të nolë ty. E nolë edhe ashtë e dokumenta. Po, hajde ti s'ki dokumenta, për shambulli ki dokumenta, për nështë të nëmërë s'ka mas dokumenta s'ta bila. Kjerën më ka përbili do jam i pikinis, ta shakësiz a liru edhe kryja e punë. Aj kolege, e që të grupat e kanalizimit, apë di që po të, këto po të mi qilë, parking në ndoksurë. Po, dhe se po nevojitit parkingu. Po, ko nevojit, kolege. Krejt po ga bojt. Mune pe parkoj të do shërmeq, ku po mëj? Ku po mëj pe parkoj? Desa të mëzojnë policia, ma shkrujnit i kitë mirë. Për jo thëmë, sinqeresht, publikisht. Ku të ko ven, është i kryt e kjerit për para. Ko më kjalloj jashtë, të gjenajnë. Si në, është një komë është kryt. Shtë si kryt? Krytin e rë, kolege. Tjetërën, zyrtarët e tonë, këta qinorë për Gjenevës me zë, pizzerije, cëre, zë, zëre, edhe këta për parkojnë. Dikush del me bicikletë, mid disë rrugës, qëka me bëti një, kolege? Ati me mon mi është liru ventidat, mi është frigumat, mi thonë graj e boj e bicikla në kra. Quët ajte stacioni autobuzat, ta këthën autobuzin ku ku është ndalume. Apo dhe me po, kolege? Po, po, shumë. Albana! Vetëm brenda ditës e sotme në Prishtinë ka ndodhën me 10 rashkelje. Kamera jonë ka kapur disa nga ta. Një makinë me targa 3Z-109-02 e ka parkuar makinën keqë. Ja dhe një shkelje tjetër, një makinë Ford Estrada të rrethi për fushë Kosovës apo ndërtuar, para syve të policisë, bën një shkelje. Ndërku një autobus për të rrugën aty ku s'duhet. Ndërkaq ky djalë kalon rrugën me bicikletë dhe shkakton rrafte gjata në komunikacion. E kushtot pastaj se nuk bën shkelje në Prishtinë. Gjallën male, kolege, e parkon. E parkon ko drejt, kolege. Po, dhe ku me marrë, ashtë ku me parku kë? Edhe kryetori komunës ka drejt me parku ku dush mëre? Po, dhe të gëvun të shkëtë. Gjallën male, është kryetori komunës është. Po, dhe po, normal. Edhe si ti thot e emni, si ti e me tabela zë ku dush, le e me dosh në bërë vjen të parkon.
Po dhe po, dhe me dosh e lenë për. Në nëzufsha në bërë. Në nëzufsha në bërë. Në bërë, që shu e dje në bërë, që shu e lenë në bërëtën, që të jeshtë në të... Më falë se jam zyrtori lortë, më putu me lenë në bërëtën. Normal. Me tabela Zhenevës. Po dhe normal. Ani, ani. Po, po, kolege, normal. Në semafora mune të melonë. A, po, ura, sa ndër të ura eri, a i të hybë me gjypë. Në trotuar, se nuk i madh, i madh, gjypi. Jo i madh, po i madh. Nuk e nxen. Nuk e nxen edhe dashkë këtu. Tani policia për mas, të ishin, kolegë, bënë kështë speshe, bënë kështë speshe. 100% i ka thonë kolegë, bënë kështë speshe. Tani apo ai tjetër me bicikletë aty. Me morën mja shfry gumat e kolegë. Mja shfry e thujtë të shpi oqës. Nuk është aty, ja kështë nxonë kamionit rrugën. Kamionit që kam i buaj, ja me mytë ato. Tani që të pasujem problemet. Kamionit fështëllën ati të tëtë. Mro pa ti fështëllën dikosh kamionit. A ti dhe kuja të shku ta pa? Pip, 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 katastrofë është rruga dhe bashkë po du me gjeru, po patë. I bujnë apel komunës dhe nga bënaj parking sa matë madhë, parking madhë, se i nga bujnë një familje 7 kjerë. 7 kjerë me një familje, kolege. Po, po. 7 kjerë, një për veti, doja, nona, tezja, kusherini, holla, edhe mësafer tash, po vinë në kom, po pja vjohëm një kjerë, po këthejen me kjerë. Ma mirë, kolege, në të këthejen me kjerë, se po marujnë edhe ata. Fynë parking. Me bujnë, mësë mja dhe dhënë kjerën rinë me bujtë, e kolege. Me bujtë, me bujtë, mësafer, u dekë maje, me bujtë, mësafer. Këtë në herrishëm ka labdak, atmosferë ka pasë. Shpia e madhe. Që është tymi, po bashkë. Ketë, tymi dëmë tanë, dohoni dëmë tanë sreze shëndite, në vërtetër, kolege. Këtusha. Po të që dhe ishin hani mulla, mësë, një gojbe mullët e hongër dite. Oj, kolege, shënë ka dhishë, po dhe me dhejës dritat. Po? Dritat me dhejës kjerët. Normal që i dhejës. Policia Kosovës për dhejëze. Po, normal që i dhejësin, ata normal, ata janë ligja, ata duke dhejëve me nëmësu. Mos mi dhejës ata dhe na kena dritë, mos mi dhejës. Mu një pëllet më ka shkru tiketë njerë, pa drita. Më ka thonë në falë, po të një pëllë mirë, këshqie, po pa drita e 25 eurë. Edhe një rëbon ka 26. Normal, pëse që adeshe me të lëshu, ta është të ka një uftë këshqie. Jo, mërë, s'ka lidhje. Jo, mërë. Ta është falem dirit shumë, zëtërim, të respektoj ty. Shumë falem dirit, shqyqyr që ju bësh qiptorët me nanol. Po, bash. Shkru e dhash, herë 2, 26, bëne herë 2. Me pa teksta, kur thë si pacient e s'kom po, se na pacient e shumë, para policisë e shumë pacient. E që këmë që e lëzumë, bëzës ta mos më bënë edhe vës, e që i lëndën e a thash kruje herë 3, thash ku është e mirë me borë në gabime, mi pagu dënimi shtetit Kosovës, mu rritë bugjeti Kosovës. Po thash jo veç mu, po këtë në zinë i rëndë që ka jëmë. Këtë që ka bujnë gabime, kolege, do të mi dënu. Normal që duhet. Në je zërtore ke bu gabim, do të me ta shkryt i kjetën. A po, a? Ne, se tash nëse na jena shukët mirë, unë tëmë kolege për ta shkryt i kjetën para pupëli, pa ama se unë ta pagujtën e. Po, a, e shambull tash unë jëmë police, bëjnë i gabim, e kush ma shkru mu? Shambull ty të kom kolege ti në zemë. Ti e police, e bëjnë i gabim. Po? Ti nuk mund edhe komandon t'i policis mare këtë pëlles mi për qëtë së mund edhe u qo mare i njëri mare i. Pa po po. Mare i son Prishtinë, son Fëshkosovë, son 92, son 99, son 97, 96, mare edhe komandon t'i policis. Po policis. Pa e normal t'i komandon t'i policis me dollë se cilin pëlles mi thonë, kër ta nalën i dikën cingramna, se një thikri i veta e një mirë. Së mund, komandant është t'i policis, oj kolege, së mund këtë policin mi për qëtë. Ko pëllis që ko me drita, ko pa drita, ko ju shku në dritat, ko atmosferë të mirë në muhabet. Por shumë në të jena kolegë, e bujnë atmosferë të mirë, e këmdojnë një një nësër, e këmë shkru një tiket. Ani kur pinal që në dhe mangupa, e ke po mangupat, ftëf të qelë gjomin. Por në zotë një. Era alkohol. Të i thonaj, u gu të shpet, jo alkohol, spin. Mangupat, shpet, ja spin ata. Kush i pi për alkoholin? Alkoholin e pi njerës, degeneru. Kolege, s'pët zvinë alkoholi. Po mangu pëjtë janë. Jo, kolege, mangu pëjtë ma ndryshë ma i fëtëftër. E qelë gjomina i tha, zëtë një shpejt bre. Po lofa qelë këtë. Po dhënë këpër qelë ta këtë, o desh me shkela. Se e lëp ke kjerë, e lëp ka pa kolege. Edhe, dhe më thëmë policia, ta shkrum të kjetën. Ki drejt. Po policit kush mi a shkrum të kjetën, të regëm të imu. Po kush dhe në që ata të pyta edhe ma herët, kush? A e pytin popullatën e ndëruar të dashër meq, nëse ju i keni dritat e fikura natën edhe ditën, se dhe ditën po dhojlash, nëse ditën delti pa dritat, ta shumë të kjetën, 25 euro plus një euro bonga 26. Me pos rrugën 200 euro, veç pa kolege, s'po moj kolege, se po mdel mërmëloda, ma imuni për këtuj. 200 euro, pjestu për 30 dit, pun. 30 ditë punë, se dikush për 90 shtungë në dhe dilë. Po da. Po që pjallu në 24 ditë, në pithanës dhe i prem në 20 ditë punë. Pjesë të uvrë dhe të erodita. Nëse punën, do më dhëmë përket, mujnë shtungë në dilë nuk punën, e ki rrugën 200 euro, të binë ka dhe të erodit, ka dhe të erodit, nëse në zemë polici, pa drita dhez, i ki drita të fikë, tëtë 25 euro të kjetën. Edhe një euro bonka 26, du të me punu 2 ditë ka 10 euro, bëj 20 euro, edhe një ditë me punu dhe kanë 2 gjysë.
Ta më mi morë dhe 6 euro. Do më thonë, 2 dit, 2 dit, edhe një dit me punu dhe në 2 gjysh. 2 dit e gjysh do të me punu ti, për me, me loti kjetë 26 euro. E zotë një, a gjapolitës që nuk i dhejës drita, që ka mi bu, na? Që ka mi bu, dhe? Kameramanët e emisionit Kuvendi, e s'jelin drejt për drejt për mes emisionit Kuvendi në familje të juaja, një policë me një këngë shumë të bukur në prapavi që kanë këndu disa djem, që kanë dosh me këndu, më, e kanë djeqë, është realitetin, ta shumë një pomje, kush nuk për indes dritat, Albana plak. Në shoferin i a poezi, dashuri e shumë nësë uniforma da do, da shpëtoji e ishkon mirë në fledenimi t'i zamra me mizatu, e kisha moj që kujtim se kur njerë t'sko me pak. Uj e shkeli gazin, policia pëmnal, po ma bënd se vozit shpejt të djal, po më thota jetin veti, shepitën e ndirit, që i boni shteti. Ej, djali mira, jem veti pse pithen ligjet për të që i boni shteti. Thonë një e modhe, që që ka dhona djolin kong? Fledënimin me zemra me ma vizatu se ki, e kësha mojtë si kujtim kur mës me pagu. Po dhe të kjetën, që a shkru në polici, e kësha mojtë dhe me ma vizatu me zemra me ma vizatu, po. Se ko me mojtë dhe si dënim si kujtim, po dhe që kur njëtë s'ko me pagu. Zbën kolege, du me mytë këtë djolin të e rej, me mytë e rej, sabat, drejk, dark, akshëm, edhe në vaksuz mu qullë, nërë dhe nërë me rej kolege. Po tjetrën, tjetrën e ka thonë të mirë, a jetin veti, ka thonë policia këtë idealit, a jetin veti, se pithen ligjet që i buni shteti. Po. Më falë, nuk pithen a ligjet. Na kina 10 dritat që është më nxez, ju kësha lutë dhe juve, 10 dritat, ja, po dalë pivesh një dhe tesha si t'ju atë dhune. Ko, kolege, sa fort kishe nejtë police. Po thusha. A, vaf, kolege, vesh da policet kisha thirë. A t'bona? Bona. Bona një hajë logaritë që po më nalti, nalëm be kolege, nalëm be se... Jo be kolege, ty me dohali, me gjopë kisha një në Terezaj, në Lypjan, në Prishtin, në ketë Kosovën, kisha thonë, ku është beja policia e mirë, beja genta, be, shkoj be t'bin në radar, be që aty, kisha ron radar. A bo? Ku t'i shekon, si t'ma kështë kështë gjemë? Po s'isha nalë, ty si t'kisha po kolege, po... Po, vet t'isha nalë, be, edhe para te isha nolë që thonë, mirë dita, ti kështë thonë gabim, o, gabim be për ty be nolë, shkru ma be, sot, i ma kështë shurë 100, 200, 500, 700, o, shkru e be, jo me në shkru. Po kështë akuna mi pagu? O, s'ta kështë në shkru kështë, po kështë, me gjeshte kështë abo, tak, gjeshte kështë abo, dy herë dëshmi që e kom pranë në tiketën, 1200 euro, shka be në vështëri, vullnet be ju jep këtë shuajnë, pasha. Vështëri, se bashkë atje? Apo? Polic, a kje po këtë njësës më shku për mi Mitrovic? Krejt praktikon të atë rrugës, policia praktikën po. Që dolin me bu. Kjetë e mojnë praktikën, cësësin të kjeta me bu gabime. Me bu me shku pa dritat, ca katojnë kolege. Do të mi dhez dritat, do shmo konë femën e kujdeshme, karakter e gjys, mu lidh, me dhez... Mi dhez dritat, ja njës lambada. E më shelë dherën, nëllet lambada. E qështë kolege, do më thonë, po ty s'ta kishin dhon kjerën e policisë më bo policë. Jo, mirë, që më bashkë kisha marrë. Ty t'a kishin dhon një sisi plexiglas që i thojnë. A ki po që i kanë mëntu do. Pse, kolegë? Po s'ta kishin dhon e kolegës e ty i shekon policë rrezikshme, të kishin bo policë pak matë butë. Ta kishin qitë një kjerë që i peqesin tash. A ki po, tak, këto e kanë mëntu, një të shku për Ferezaj, një të shku anej, një të ne. A që i kanë mëntu ato si... Po, dhe fmi ishë ndolë me një më olë, ta, ua, tharu nëse po pina në radorë me bicikl. Dhe më ishë të mirë ato, vesë s'po vreshim, kolege. Po më dukur për mund, për mendimin, ta mund si kom vrejt. Kështë të në prezeren, kolege, si kom vrejt, kërkon. Jo. Të farë, vesh, me një vend e këshin thyrë rrotën me njerë. Fmija e kam prejk, ato e kam thyrë rrotën me njerë. Nuk është, a e është investim, investim maksimum, o kolege. Për me zvuklu shpejtësin kësu. Andaj na i lusin publikisht. Ta shi kanë mësu krejt ku jenë ato vena, vazhdojmë. Normal. A mirë bojmë policia mu mshef mas asaj. Po një dy avdit kanë mu mshef. Kanë mu mshef një dy avdit, aty me ruj, tak, të kjeta, kanë me cakatu. Unë e zdalë, një dy avdit du me dollë në dur, asë në komës du me dollë. Se në komë thunë, s'ke hedhë në zej, brak shtu ko me hedhë në dur, komë për pje. Tak, veç nga përbore, ko me këqyri ka është. Isho la zbisi kur dhe mutra medicinali që jënë kona përbore të hecë. Të do, shumis, ju përshëndesim drejt për drejt nga misioni Kuvendi, unë Plumb Emini dhe Genta Podrimaj që pëtëm bënë police, bënë dhe se kisha rove në radorët e ti. Kisha rove në radorët e ti. Falenderojmë sponsorët tonë. Uindea. Amerikan Kolla, Sabla, Grupik, EU edhe Banja E. Klokotit. Banja Klokotit dhe Salonin e Bukuris, Biang. Mos harran e misioni Kuvendi në batë për shdo natë, pre orës 20:20 e repriza është nesër mën. Përvesht të djeles. Në orën 11:00 është repriza e përvesht të djeles, domethënë. Për çdo natë prej orës 20:20. Natën e mirë, KLM Enter. Natën e mirë.